Ndërkohë në Durrës do të jetë Skënder Minxhozi me Arlin Disën, e cili është tani në lidhje me mua të drejtë për drejtë, qarku i Durrësit ose më saktë bashkia e Durrësit, që është një tjetër, ku pritet një tjetër garë e fortë për shkak të interesave të forta politike, investimit të madh të qeverisë për një projekt të madh siç është ai i Marinës Durrësit, por padyshim edhe opozitës, opozita e cila nuk paraqitet e përçar, pasi Partia Demokratike, linja zyrtare këtu nuk ka paraqitur një kandidat, por ka lënë të kandidojë për bashkë fitojnë, për koalicionin alternativ opozitar të Ilir Metës dhe Sali Berishës, një nga figurat më të vjetra të Partisë Demokratike i Glicarën. Lidhe me Arlinin, mirëmëngjes Arlin. Mirëmëngjes Sokol, përshëndes nga Durrësi. Atëherë Durrësi është zgjidhur me shi ashtu si Tirana, do të kemi mundësi të ndjekim edhe një parashikim të motit për ditën e zgjedhjeve, një ditë e cila duket që do të jetë nën rreshjet e shiut, pamja fantastike e jote nga paspra e Bregdetit Durrësi të jetë në qendër, je tek studio jon atje, aty ku Bashkim Moxha drejton çdo mëngjes programin e tij dhe flet me teleshikuesit. Ndërkohë, Durrësi është, siç e tha Arlin, një qark dhe një bashki e rëndësishme kësaj radhe, apo jo? Absolutisht, sidomos bashkia e Durrësit, që është, le të themi, koka e madhe e tre bashkive që përbëjnë qarkun e Durrësit së bashku me Krujën dhe Shijakun, është ajo ku kemi parë që edhe gjatë fushatës janë shpenzuar energji të forta dhe për vetë simbolikën politike që ajo ka. Pra, duke parë në fushën e betejës Emeriana Sakon dhe Iglicarën. Gjatë fushatës, personalisht, si gazetar më ka bërë përshtypje, le të themi, vëmendja dhe suporti që Emeriana Sako ka marrë nga Partia Socialiste dhe nga kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, i cili përcolli një farë përshtypje kur vendosi që të mbyllë dhe fushatë në qytetin e Durrësit, por ndërkohë politikisht edhe në kraun përballë të Emiriana Sako, si Iglicara, pra ka një simbolik në duke të fort politike, sepse duket si një farë, le të themi, kalbeteje për Sali Berishën dhe Ilir Metën, nëse mund të themi kështu, që janë edhe në pozitat e vështira, shumë të vështira politike, ku të dyja të ndodhen, pra mund të përcjellin një mesazh që janë të aftë fitojnë një bashki të madhe, siç është kjo e Durrësit. Ndërkohë shikojmë sa për ilustrim pra hartën, na iku kamera, po ndërkohë mund ta ndjekim me kamerat e tjera për sa i përket hartës së qytetit Durrësit në bazë të ndryshimit të themi hartës administrative që prej vitit 2015. Shikojmë, kjo është bashkia e vjetër e Durrësit, po ndërkohë kësaj radhe, si prej dy radhëve tjera, është bashkuar Rashbulli, është bashkuar Katundiri, i cili është një themi një zonë shumë e rëndësishme, janë kryesisht arkë në qytetin e Durrësit, dhe ky është një hambar shumë i madh votash, ku zakonisht përqendrohet puna e patronazhisë nga të gjitha partitë politike, por padyshim këtu është edhe Sukti, i cili dikur ka qenë bashkinë vete, Manza dhe Ishmi. Të gjitha këto kanë qenë bashki para 2015-s, tani të gjitha këto janë bashkuar bashkisë së Durrësit. Atëherë, siç e theti me të drejtë, Arlin, Durrësi është pikë rëndësishme, pasi Rama aty është kryetar drejtuesi i listës së deputetëve dhe ashtu siç themi për një transformim vetë personal tuaj se me duart e tia dhe me fondet e qeverisë qendrore të Vlorës, kur drejton të Vlorën, tani të njëjtën gjë me sa duket ai e bën me Durrësin, ku siç e dimë në zgjedhjet e vitit 2021 ai konkuroi edhe në Durrës edhe në Vlorë dhe në fund fare zgjolli të jetë përfaqësues i Durrësit. Më pas investimi i Durrës jashtë Marina sigurisht shpjegon arsyet pse kryeministri ka zgjedhur të konkurrojë në Durrës. Por siç e that dhe ju me drejt, këtu gara është interesante pasi konkuron Emiriana Sako. Ju kujtoj Emiriana Sako është kryetare e zgjedhur apo jo Arlin dhe bashkisë së Durrësit nga zgjedhjet e pjesëshme që u bën vjet në mars. Ajo fitoi përballë dy kandidatëve të opozitës, njërit të Partisë Demokratike dhe të Luizin Bashës atëre dhe tjetrit të që u shfaq në themi nën petkun politik të Ilir Metës, por që ishte kandidati Sali Berishës, i cili doli i dyti, por Emiriana Sako në fakt e nisi punën si kryetare e bashkisë së Durrësit Arlin në një moment shumë të vështirë apo jo, pak ditë pas rënies së tërmetit tragjik të nëntorit vitit 2019, kur kryetarja e zgjedhur
e bashkisë së Durrësit dha dorëshën atëherë dhe Emirana u caktua në një moment vështirë një arkitekt në profesion për ndjekur dhe procesin e rindërtimit. Dhe sigurisht nëse për Edi Ramën investimin Durrës është temi arma e tij kryesore, për Emirana Sakun testi kryesor do të jetë se si ajo ka ndjekur procesin e rindërtimit apo jo. Dhe për ta përfunduar të gjithë si proces, pra ne dëgjuam gjatë fushatës elektorale që rindërtimi do të skanohet, pra për atë se çfarë është bërë deri më tani për pjesën që ti përmendë Sokol, pra menaxhimin e të gjithë procesit deri më sot dhe për finalizimin e tij, sepse Durrësi ende duhet të mbyll, nëse mund të themi, plagët që tërmeti i 26 nëntorit 2019 ka lënë pas. Ne zonjën Saku e kemi dëgjuar gjatë fushatës ta artikuloj rindërtimin si një ndër premtimet e saj të rëndësishme së bashku me projekte të tjera, po ashtu të rëndësishme për qytetarët në Durrës, por nëse mund të bëjmë një krahasim të portofolit të premtimeve, pra të platformave të kandidatëve, Emirana Sako në duke ka një, themi, ka disa projekte më të bëshme, më të shëndosha në duke dhe të përmasave ekonomike janë më të mëdha. Iglicara kemi dëgjuar që ka ato që mund të quhen grimcat e jetës së përditshme të qytetarëve në artikulimin e tij gjatë fushatës. Gjithsesi mbetet për të parë se çfarë impakti do të kenë premtimet dhe artikulimet e kandidatëve gjatë fushatës. Kryeministri Rama tha që Durrësi pas këtyre zgjedhjeve do të jetë lokomotiva ekonomike e gjithë vendit. Kjo më duket përbën diçka shumë të madhe, ndërsa në mënyrë të kuptueshme nga krau tjetër, pra Sali Berisha dhe Ilir Meta gjatë suportit që i kanë dhënë Iglicarës në fushat, kanë thënë që Durrësi përbën një nga ato raste që ka nevojë për shpëtim. E kuptueshme nga Sali Berisha dhe Ilir Meta, sidomos në pozitat politike në cilat janë, por Iglicara artikulimin e tij e ka ruetur në raport të drejtë me temperamentin e tij, një artikulim të qetë, por duke mbajtur dhe vijën dhe profilin politik që ai ka suport. Mirë, Alin, të falenderoj, ndërkohë edhe në Durrës ka filluar procesi i votimit, po të ndjekim një material për garën e Durrësit, pasi si ju thash është një garë që ka rëndësi në tre aspekte. Sigurisht në aspektin lokal, Durrësi qendra më e prekur nga tërmeti nëntorit vitit 2019, një proces rindërtimi që nisi shpejt, por padyshim që ka patur dhe problematikat e veta, një investim kryesor qeveritar, por padyshim dhe fakti që aty Partia Demokratike nuk paraqet kandidat, aty një figurë kryesore sa Iglicara doli nga primaret e foltore së Sali Berishës, sot konkuron në flamurin elektoral të Ilir Metës. Ta ndjekim. Durrësi përbën një nga ato pak bashkitë të Shqipërisë ku parashikimet dhe sondazhet kanë folur për një garë. Votuesve u janë ofruar dy alternativa të mbështetura fort nga politika. Kandidatja socialiste është Emirana Sako, kur bashkia ka në detyrë që kërkon një mandat të plot pas zgjedhjeve të pjesëshme të vitit 2022, kur fitoi një mandat të kufizuar. Siç u pa në fushat, ajo është një ndër kandidatet e mbështetura më fort nga Partia Socialiste dhe vetë Edi Rama gjatë fushatës elektorale, çka tregoi dhe një domethënie që bashkia e Durrësit ka për mazhorancën. Sako ka petkun e tekticienes që kërkon të udhëheqë më tej shndërrimin, modernizimin dhe çuarjen përpara të projekteve të rëndësishme për Durrësin. Për këtë duket se arkitektes mbështetja politike nga Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk i mungon dhe tani pret të njohë vetëm rezultatin e zgjedhjeve për të kuptuar nëse do të ketë fatin të ndihmojë qytetarët për një qytet më të mirë ose jo. Kandidati vetëm për ballsaj është Iglicara, që përfaqëson koalicionin Bashk Fitojmë të Ilir Metës dhe Sali Berishës. Cara është relativisht i vjetër në moshë politike pasi ka vepruar prej vitesh në Durrës, qytet që e ka nxjerrë dhe si deputet në legjislaturat e mëparshme. Por për te petku të tij si kandidat, emri i Iglicarës ka dhe një domethënie më të madhe, shpresën e vetme që Sali Berisha dhe Ilir Meta të fitojnë një bashki të rëndësishme në pozitat shumë vështira politike ku ndodhen. Në bashkinë e Durrësit kanë të drejtë vote mbi 265.000 qytetarë, të cilët do të shpërndahen për të votuar në 342 qendra votimi në territorin e bashkisë. Durrësi si qark plotësohet dhe nga dy bashkitë të tjera, Shijaku dhe Kruja. Në Shijak, Elton Arbana ka përballë kësaj radhe Rezar Tushën, Arbana i vlerësuar shpesh nga kryesocialisti Rama për aftësi drejtuese dhe menaxhuese, sidomos në procesin e rindërtimit, kërkon mandatin e dytë në drejtimin e bashkisë së vogël pranë Durrësit. Mandati i tij i parë u zyrtarizua në vitin 2019, ndërsa në të dytin Arbana kërkon rikonfirmimin për çuar përpara të tjera projekte.
Reza Artushe ishte një ndër emrat për debatuar në prag të fushatës, e shkuara e tij hapi një debat madh në KQZ dhe KASKU, Partia Socialiste, kërkoi përjashtimin nga gara për shkak të problemeve me drejtsinë në Zvicër. Tusha, ashtu si në shumë bashkitë të tjera, përfaqëson Metën dhe Berishën, të cilët quan në Shijak një kandidat me probleme të mëdha në pastërtinë e figurës. Bashkia e vogël e Shijakut do të presë mbi 37.000 qytetarë të saj me të drejtë vote, ndërsa në territorin e saj do të jenë të shpërndara 54 qendra votimi. Bashkia e tretë e qarkut të Durrësit është Shkruaja, e cila paraqet një panoramë tjetër sa i takon kandidatëve. Këtu Partia Socialiste ka përballë PD-n dhe koalicionin Bashk Fitojmë të Metës dhe Berishës. Artur Bushi kërkon mandatin e tij të tretë në krye të bashkisë, ndërsa oferta politike në Krahun tjetër përbohet nga Sabasheta i PD-s dhe Agron Loka i Bashk Fitojmë. Kruja shtrihet në një territor që renditet i dyti për nga sipërfaqja e territorit në qarkun e Durrësit dhe si zonë elektorale është ndarë në 92 qendra votimi, ku do të shprehen vullnetin e tyre mbi 65.000 qytetarë.